Ky është personi që i ka çuar marrëdhëniet deri në pikën zero, me deklaratat e ofruara se kujtoi se do fitonte Hillary Clinton. Është vetë përdorur nga demokratët duke në një proces. Për intervistën që dhanë CNN për... Pa diskutim. Për edhe këto, Trumpit. Bile, edhe në një diskutim me udhëzit balkanik, nga vetë këshilltarët e Ramës, Vučić i tha, ti ke dyert e mbyllura në Washington, në qoftë do të ndihmojnë, do të ndihmojnë. Domethënë, kupto ku është Shqipëria,